Kështu ka marshan që kjo, a? Jo, be, unë jem të bo. Ha? Unë jem të shfry. Hajde be, pastaj qep janë gjithë që to, që to. Që, jo, ma aty ajo vesh, jo. Ti e të ngjitë veshin në sy. Ani qep janë gjithë që to, pra. Jo, ajo s'është, ajo është një farë lythi që e ka pas tu për mos. A që e di ju në basre, ba. Hajde, mos o basi fëmija basre se që tash ngjitet, që? Ngjitet hamamin, me qitë super lepeq, s'ë ngjitet kur. O, kush nuk ngjitet? Kush? O, basre, po unë e mjeshtër jam për këtë punë, ti basre, del ti pije një kafa, naj fruti, a naj sen, desa të kthehesh ti, ti pthi top the e gjen këto. Jo, s'po dal hiq për jashtë, s'po dal hiq për jashtë, se e shoh atë nëntor majmunin, atë nëntor hutin, atë nëntor majmunin, e shkysi macën. O normal maj, o është më normal ai me majt, armatim në ambasade. O, zot, po normal që ma në basre armatim në ambasadë se sigurim është. Sigurim, Po. sigurim hamamin, sigurim jo me siguru njerin. Jo me lëndu njerin, sidomos anëtarin e familjes. Qysh ai ka bo? Sigurimi maksimum, ka një sprej, një pendrek çkaç, çkaç, s'ka më shumë. Po, Lopa dhe një, di shka lopa? Lopa, lop, lopa, nëntori lopa. Hajvani, Gulinov, Gulinovin, aty të mëntum. Thash, për shka këtë Gulinov? Tha me qena i në rezot, qyeti me një insanit, hajvani keq. E thash këtë antitenkin për shka? Antitenkin, a di për shka tha? Tha me zonë i mi. Qyre njerë, hajvani njerë, lopa gjallë. Pa ajo kishk, ajo kishk i rritin në grazhd, i rritin me gallofok. A ki pa që ka qafë të rasha, që ka që ka bo njerë? Majmuni njerë, majmun, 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 o be, majmun. A u shfryve tash? Ha? A ki naj sen hala me thonë? Lepër jegër. Lepër jegër. Tjetër naj sen? Vemq. Kalon edhe kjo basri, harrohet kjo punë, kalon, krejt ka me kalu. Do në hamamin tem kalon. Vetë, qysh e ka bo njeri, Po, basri. vetë njerë, qysh e ka bo njeri, kalon. Basre, e kam një lajm të keq. Një të keq, një të mirë? Ja, veç një të keq e kam. A një ta më të mirë? Basre, veç një të keq e kam, po thëmë. A një ka zo ma të keqe, masi ma ka zo të mirë, si vjen ma lehtë. Basre, lajmi i keq është që s'po ngjitet. I cilo i miri? I mirë është shyqyr që keni pështu basre, shyqyr që ki kadetin, veç e shalla për të mirë e për gëzime basre. Jo, i bëjmë, nuk lajmi mirë. Po jo de, thashune. Po t'ja tha kom një të keq, një të mirë. Po, basri, a din qysh, lajmi mirë është që tash e tutje të s'kemi bo horë, ma. Hor? Po. Qysh hor? Pse hor? Unë hora? Për shka hor? Ti dhe horë? Lule! Nuk, Ma, Ibrahim nuk është lule, dikush do të na thonë fytyrën njerit. Ibrahim, bo, ti, Basri, boll mo. Boll mo, horë na bane me këtë farë plastike, a gipse, a qa ma më është. Kush gips? Po Që ky? shamamin s'o kon gips. Po shamamin kush s'o kon gips ky? Ky s'ka dit, as ka cigare, a le më najson tjetër. ma, po lule mos a se, po që i gjë. Mbledhi që ato trosha, shko melli, a gjuj mbërlog, a kalli, a qa e ki njet me bo, edhe çdo ku pe qëtuet. Hajde se aplikantat jenë të dosh me i. Veç pak, apo më lini vetëm se po du me kajt me të ndjerin? Jo, nuk po t'lajmë. S'pe lajmë de? Boll mo, hajde qu tash. Ma be lule. Qu, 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 qu. Tuk, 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 tuk. Qa? Jo, s'ka faj Ibrahimi, s'ka faj Ibrahimi, hiq i thot që je pa shpirt. Pse po rren o basre o lule o ka rren pasha zotin. Vetëm më tha, parë s'më tha. Kush? O basre o lule o ka rren. Jo, Ka rren o lule, rren si të nonën. Rren të donën? Jo, vetë ki thonë, vetë ki thonë, ki thonë, E be ki basre thonë. mos fal pa lidhje. Le, hajt, harro. Le, ha, Që? ma i drizë, ma i drizë, ma i drizë, ma që ma thave shpirtin. E ma i drizë, shkoj me sy qelë. Ku prej patata sy? Ku i ka pas ata sy? Ha? Ku? Basre, që edhe se unë gjithë ka lepaki mu ka ngjitë në dur nuk o qka që ka basre. A ki shkreps? Pse a heqet me shkreps po thua? Jo, po nuk e di për ato, po më hynë shkrepsa, masi s'po ngjitet m'ja kall hinin, se më ka thonë m'ja kall hinin edhe me shkrepin. Shumë vene, shumë vene që veç pak, edhe qëtu kena pas me shku, qyr qëtu, qëtu koka të rashi, qëtu kena pas me shku, shumë vene kena pas me shku, më i drizë që ma thave, krajnë, më i drizë, më. A më zavendësoj sot, se kom një rast të ikim familje. A zve më të pash zotit. Nëntor! O, nëntor! Qu bre se vesh t'ka qinë onën grush sen s'ka bo ajtë rapele o kjelle? Qu ma? E kom përshtypjen që është i qutë, po s'po na kallzon me qëllim se edhin që e rrejmë apet. Pse bre, s'po dini mu nalë në herë ju dyja? A mund mu nalë në herë mos me fol? Veç me nalë dhe me shut, me qëtësu në herë. Po t'ja peshe që njeri o gjysë pa vedije. O, Xhemaj, me hesap i kam i truni pa o de, o. Qe pas kaloni i banki një qelë? Qe, hej, hej, a e din diku shpinin? Jo, Unë jo. Që mëre? Qe, qu, o, nëntor? Nëntor, nëntor qu, qu ka zona pinin tani që ton kur mos e shoh. Qe, unë. Apo që është ai grohe botës për suarik? Ku jom? Shef, Pinin. ama veç edhe një mundësi pa shopt. Pinin, po tham. Cillën pin? Për cillën pin? Pinin e bankës. Cillës bankë? Bankës llogarisë personale. Provo toli toli me të të madhe. Jo bre toli, jo bre nuk e toli toli, katër numra janë. Jo shkrunja. Me numra Dilindja Gijës. Ho! Ha? U gjetë. Sa mirë. Po, po se unë e Gijës, po ja di ditëlindjen. Bile, bile, për çdo vjet shkoj ja çoj ca lule, them Gije, urdhëroni kur të vita rrasi llup fytyrës. Ama pinin. 1996. Gjashtë e rikthym kështu mrapsht si nënç. Po. Hajt, bravo, James. Hu. U çel. U, u qel! U çel. Çe, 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 çe. U, çka kjo konto more kështu? Çka po thotë bre? Qëre more llogaria, bilanci, 1.42 cent. Qa ka thonë Gandhi nëntor? Kush o Gandhi bre? A, ja pas pa qinon, pas ka rrëshit. A, ko ka bo më budon se që u konë. Po vjen. Gjemajt. Kujtu, kujtu, Gjemajt. Ma, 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 Gjemajt, se pe boni më budon se që është. A i madh i vagër pisi. Gjemajt, ma, Gjemajt. Qër, qër, qër. Gjemajt. Si ke qera të më shqipë të? Ku e porës? Di që komplet komplet tokë diçka. Për tokë ma, pse ke ble tokë? Komplet tokë me miell diçka, po kur nuk e di çka. Që më që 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 më nuk, nuk e di pse me ble tokë, që ke mjell? Ë, Që ke bo? Ha? Pak. Nuk e di komplet tokë me me miell diçka dhe kom porosit mall për Gjermanisë. Që që ku e malli? Ku e malli? Çfarë malli? Nuk e di. Që më nuk e din? Pse më ke porosit mall ku nuk e din? Që ku janë pare tjera? Para tjera e kom shti me një, e, me me një llogari në bank, me qel një biznis, po nuk e di as bankën, as llogarinë, as nuk di. Ku në që ky telefon be? Ku që? Ku në telefoni? Një mesazh. Zdi, valla. Kush ka më në telefon? Hej, qëllim... Hallo, kush është me telefon kështu? Që që? Për një pak. Allo. O, më të dreqin, më të. Hallo. Po, po. Po, sekretari i nëntorit, po. Po? Po? Jo. Mirë, ju thret sa po të kthehet. Po. Ke mjell mjedra? Çka po thu? Mjedra, ke mjell mjedra. Ajo mjedra ato si boronie diçka. U, ta qift burania në unë. O, ka dalë, o Basri, ka dalë, o Basri, nalo bre, nalo Basri, ku po shkon? O, po shkoj ta djerdhe që të hi ku ma kalon amanet. Çka këta? Hi. Hi? Po. Ke që ta hi e qiti, a? Po, jo, bre, po, edhe unë e pak magare, kom kall në burë drunit. Po? E tash mu ka përzi, s'pi di shka i dritë, shka i dru, po. S'ka lidhje. Qysh bre, ke që ta e qiti, a? O, po, po, E ku pe qënë tash? tash pe qoj një pjesë drejtë me thonë, kom derdh në shpuzoret kadetit, me pas ty afër. Po. Një pjesë du me qu Mirush, ka pas qef shumë me shku në Mirushën Ah, gati, po, shumë e dhe. ka dasht Mirushën. Një pjesë pe qoj në Dragosh, se ka vendlindje, s'ka Ja, kuptim. po, po, duhet Në Dragosh. atje, po. Një pjesë pe qoj në Turqi me Efesus. Ah. Atëherë që jena kuni ka pas mirë shumë zhik, pa thonë, Basri, mos deksha pa shku edhe i herë. Edhe një pjesë Një pjesë pe qoj te Rrapi, në Prizren ka pas qef Rrapin atë lisën e madhe, pa thonë qëtu kom qef. E ku shkojnë në Prizren e vizitoj. Kështu, kaq. A të vitë për cilli, unë, m- mos lo vetë. Ha? Po nevojë, jo. Pse? Është doktor Beharit. A keni lajmëruar doktor Beharit? Hajtë se unë e lajmëroj, mos ki gole. Kujdes Të merret që shpi ti. lajmëroni, kujdes që shpi lajmëroni se i bje krestuj, e ka shu zemra në isan qështu. Ja, ja, qive nonën që tash. Po, një thuj i ka ra pika në tru, pa e Po, pesushme. po, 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 qashtu. Mos i ka zoku qysh që ka nëntori që ka bo se një në gjok. Jo, jo, mos ki gole ti, hiq mos ki gole. Atë vitë për cilli, Basri. Nuk ka nevojë, bënu i fort, Una? po mësu mërzit. Këshyrmi mirë aplikantat. Po, po. Edhe Gjemës, Gjemalis, Gjemalit thuj, za qelë të pamin, në ambasadë për 3 ditë se të vinë njerëz më po. Po vi, po të përcilli, Jo, s'po Basri. vjen hiç, s'po vjen, A? ri kthe rrugën. Jo, jo, ma mirë. Miru pofshim, shihem. O, nale o Basri, nale o... Ibrahim! Ka lujt njeri. Ky është shefi, kom marrë me shefin. Po, e, po, na vjen mirë, e, mu desht me pru me kerë se thash po na e kidnapujnë këtë gjeniun e vogël tu. Pajtohem që është gjeni. Në fakt, jam shumë i kënaqur që po ju takoj, zotri Nëntor. Nuk mundem mos me ju qujt zotri Nëntor. Faleminderit. S'ka gjë. Ju e dini që Gjirafa është një prej kompanive më të mëdha, me rritje më të madhe në rajon. Deri me tani ne kemi arritur të ndikojmë në ndryshimin edhe zhvillimin e ekonomisë digjitale jo vetëm në vendin tonë, por edhe në rajon. Përpos 7 platformave që posedojmë, ne jemi të hapur gjithmonë edhe për prurje të reja, inovative, që do të ndikojnë pozitivisht në rritjen e kësaj ekonomie. Kurse, sa i përket propozimit që na e keni dërgu ju, zotri Nëntor, lidhur me bashkëpunimin me Gjirafën, mund të them që është ide gjeniale. Good point, Nëntor. Dhe konsiderojmë si zbulim edhe inovacion edhe në tregun global, mendojmë që kjo si formulë e re do të jetë edhe shpikja e radhës. Faleminderit. S'ka gjë. Atëherë, ne në Gjirafë kemi 3 milion përdorues unik në mujt. Mirë po, me këtë projekt propozim tuaj, besojmë fuqishëm që do të kemi edhe miliona përdorues të huaj që do ta përdorin këtë platformë të re. Për mos me zgjat ma shumë, Gjirafa është shumë e interesume me investu. Veç e kam edhe një pyetje. Ja, mirë është, që po shkoj. Veç një pyetje kam qef. Po gjirafa ke kjo me qafë t'gatë, ajo e vogla bardhë zi. Urdhno? Që edhe njerëz e. Gjirafa po thom, a ke kjo me qafë t'gatë, a ke ajo tjetra, po nuk e di që ajo e zezë me vija t'bardha, a e bardhë me vija t'zeza. Valla majmun shuj. Pse, që e bek, këta kejt i thojnë majmun këta. Këta dhe elefantin me pa, me pa në rrugë i thojnë, sa kushton që ky majmun? Oh, ja s'më mshove si jeri. Oh! Ftyrën na more, ftyrën! Fuki! O shef, unë unë nuk i thash kurgjo, veç i thash më fal, a o gjirafa e bardhë me vija të zeza, a e zezë me vija të bardha. Oh, kuku, o kuku, more tërlan, more tërlan, more shi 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 po fol ashtu. Kunon, kusho? Prit, prit. Kape. Ama, Prit, po shkruan, Shabani Mjerda. Kush? Jo, Mjedra. Dhe to, Mjedra. Alla. Po une bodyguardi i nëntorit. Po ka shku me një samit evropian. Po. Qysh? Po? Po? Ja, po. Po, po, ja, po. Po, po. Ja, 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 ja. Po, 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 ja. Aha, jo, po. Po, mre. Jo, s'ka problem, hajde. Po, po, hajde. Kush ke? Çka tha? Pas kanë mjellë këtë mjedrat. Oh, një mirë shumë, super. U kry. U kry, ha? Shumë mirë. E tash, qysh dreqi me shku me ju grëmbullu ato? Shkojna, shkojna i grumbullojna me dorë. A bon, nështë asnjë problem. I mjellim me dorë atë. Qysh më mjellë me dorë? Kush më mjellë me dorë? Kush, kush, ku janë ata njerëz? Ha? Ë, shkojna unë me ty, nashta vjen edhe Digimoni. Për me, ha? Mi mjellë me dorë 3 hektar mjedra, ha? O shef, 3 hektar nuk janë shumë, 10 janë shumë, edhe 9 janë shumë, 3 nuk janë shumë, që qëre, 1, 2, 3 hektar. Shko. Ulan, pasha familjen, ku e tash ky? Mi, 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 mi mjellë, me dorë. Po. Ku fu do mi shti ato? A ki ti frigorifer? A ku, ku i shtina? I kisha thonë njerit, oh, këmi morë do grante, do ta bëjmë shitjen jashtë në tregun e jashtëm, edhe ku, hajt, ku, ku, ku plani, ku plani? Ja, nuk di. S'din pra, s'din si trullan, s'din. S'di. Shef, jo mund, bre. Po shoh ta m'japish një euro, ta, ta blej një kifle me gjemë edhe një pop gjoni. Hiq, tërkat, qaty, keme dek uni. Me dek, veç unë kur kisha pare, i pisha krejtve ka pak pare. Mos ma përmend, mos ma përmend qatë kohë, se kur ta marrë kryt, rrëp, ta shti për një boni, frëp. U kry. Sigur, hec, tash po shkoj për morë një avokat, edhe po shkojmë te toka, më njëherë. Pse avokat? Më në një mu mi mbledh bornica ta shka. Po, avokat qatë shkollë e ka kry, me shku vitin e parë, me nu dorëzat, vitin e dytë me shku me mbledh bornicë, me qitë tokën në emën tem. Tokën? Nuk muj me ta fal. Më ma më mi dhon do pare, po veç me ta fal nuk muj. Me ma, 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 ma shumë se 100 euro as një cent. Ani unë menova 50, bono 100. Shtrejt për man. S'ban. E sa menove ti? 30. 30? 30, herë 3, 45, e zgote për 50. 30 po thëmë dhe u kry. Qëre? 10 po t'japi që tash, edhe 20 tash e rrogën. U kry. Të rrogën. Ami. Ami japi pa në dorë me njerë. Qe me njëherë. Qe 5 euro që shumë rrëbesh. Edhe tjerat në rroga. U kry. Ngom, a, rrugës a ma blesha një stobi Magnus, se po më hahet pa sharop diçka. Hec. Qu, hec, Që të po shkoj. pare. Hec atje. Hec. Ja, mirë jam për ty. Ibrahim, po dal pak dhe jashtë se s'ko këna mirë, hiq prej barkut, sot. Kom hongër djegës, pra, shumë kom hongër e pas në të pru. Fal. A je mirë e Lule? Ty po të njoh. O, jam konë me do. Po be, je konë me do. Bile njonin vend që me thonë po, the ke po. Po ke bo njeri, pas ke qu pantoll të nalte. Njofta si të posh. A, a je tu recitu hala që është dhe ajo? Po be, po recitoj pak ashtu, amo edhe diqysh, e, e kum bu një farë zhandri tjetër. është kap e merr qelcin, e shtin. Tyry, ty, tyry, ty, ty, tyry, ty, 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 Na, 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 na. Edhe paret po vinë. Po, edhe? Çka? Çka, çka? Çka je tu bo tash? Po dhe, tash e kum bu qatë stilin është turbo folk, turbo pare, këtë senet e mira. E që është, jo, sens, po të marrë vesh. A qashtu me poezia nuk dheske, a? Paj, a din be qysh, veç të kallzoj diçka. Jam bu shumë repera. Po. Tepër. Ekstrem repera. Thoj shumë. Po, a din, të, plus, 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 minus, diqysh nuk po ka para aty. Edhe plus janë dalë do femna. Jo, babi, mami, barbika, sa... A din, e, diqysh, Po, po blujnë si çakolla mullinit. Që kolleri çakolla mullinit. Qa çakolla mullinit? Çakolla mullinit, po, që, veç të kallzoj, çakolla mullinit është, Qa, mit, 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 qa çakolla mullinit? Çakolla mullinit, naj pjesë mullinit. Po, dhe, naj pjesë mullinit. Pse po fol pa lidhe kur s'din? Pse po përmen fjalë kur s'din? A kuller, pse po më bën nervoz? Hajde se Po mirë dhe hajde se hajde çka, çka tjetër, çka je tu bo tash tjetër? Pse s'po kënon veç popullore, po pi përzin qashtu qa dhe turbo? Po a e din qysh, puna është se po mundohna mi kap edhe qëto mramjet e maturës. Po. Plus plus, edhe me kap mas gjënve burr. A din, me kap kogja gjën. Qysh kogja gjën? Gjën. Qa me kap? Po dhe? Publikun po mënën kështu mi kap ma masën, ma shumë. Po, mi kap. Hajt kënon e sen të mirë, ne? Je, shanca s'ka. Pse s'ka shanca? S'ka shancë, hiq. Hajt, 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 këna. Ja, Hajt, se po duhet jo, një jo, diçka. burr, po badi ova, nuk ka shancë. A po dal me marrë vizën ajo aty zotni, se hajt këna diçka të një, se po du bash. Po s'ka shancë. Pse? Se s'kam sin. Që s'kam sin? Ku e ki sintin? Kerr. Që që edhe kerr ka bu kunderi, a? O, jo që kum bu kerr. Po kum bu aeroplan. Kum bu... A moment. Po? Ane, ane. Kum bu bazen, kum bu shpi, kum bu femën. Ata? Ro. Kum bu shpi, kum bu femën, kum bu gjithçka. Bravo. Bravo. A din ata dy dost ata të dy rrjeca. Po. S'rri ma me ta. Bravo, pas ke avancua. Të isha unë mos rri me ta, se kur më patë ti atëherë si me 183 më dë. Pa, njeri pej mësimeve gabon. Ani, apo shkon me resintin, në qëtu po të pres? Po. Hajde se bash po du me... Jo, jo, veç pritëm, pritëm, po. sa shki mu befasu edhe. Jesh, mos ki gole. Po gjo mos po qa vakt, kom sa du. Po kry, që pritëm, sa shumë e vi. Hajde, koller. Ha? Helmut, you like? Yeah, I like it, but what's he doing in this? Is it a bit too hot to be walking in uh, weather like this? Listen, Helmut, don't play Tosha with me. You know how things go here. Yeah. I use him for my purpose. Okay? He do whatever I say. Uh, but no, it's I mean too hot. It is hot, I know, it's crazy. So you like the land? Oh yeah, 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 yeah. It's, it's beautiful. It's Listen, beautiful. Helmut, Yeah. we don't have to talk much about it. You don't have to go anymore to Ibiza. Ibiza is very expensive. You go to Ibiza, you spend so lot, lot of money. You come here, next year, I, I make you villa. Poof, big villa. You come here, you enjoy with your family, you have fun, everything is great. Yeah, but I can't do that. Why? Oh, I- I'm a foreigner. I, you know, we have rules. I need to check if you know that. Listen, Helmut, rules are made to be broken, Helmut. It is okay. Yeah, yeah, but we still have to stick to it, you know. Listen, Helmut, look me in the eye. You think I'm joking? No, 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 no. Listen, Helmut, everything is safe. You have Nentor. You can use him. He is included in the price. Do you want to know how much? How much? Huh? You get him, you get the land. He is your butler. But that's very cheap, very cheap, very cheap. What I tell you? What I tell you? Yeah, Huh? yeah, yeah. I mean, I have to think about it. Meet maybe a lawyer. Check if you know. Listen, doc- Helmut, doc- no need for lawyers. Listen. No, you but I don't want to do any dirty job. dirty. Yeah. You don't do dirty, Helmut. Dirty, he does dirty. Nentor do dirty for you. You lay back, enjoy. Huh? Is he included in the price of the land? Yes, he's included. You can do whatever you want with him. Can I make him run and I shoot him with weapon? No, no real bullet. You can shoot him paintball. Ah, scheiße, scheiße. What do you think? I will think about it. I will Ah, think. I will think. I will think. Helmut, next week we come here, we play paintball. I bring Schengen visa, you bring K4 and journal. We play together, huh? Jawohl, that's a good idea. Yeah? Yeah. Alles gut? I will speak with them, then we have a deal. Next week, same place, 10 o'clock. 10 o'clock? Yeah. Heide. Very good. See you Ah, then. here, flower Nentor for Oh, thank you, thank you, thank you. you. Very smart. Butler, yeah. Butler, yeah. Heide. Yeah, nice. Sehr gut, ja? Very quality of the grass is Ah, very good. good. Good wheat. I will try it later, make a salad with it. Po nale o funde, nale se po pëlcet. Sa! Jasha! Me marton burrin edhe grun, tash kejt. Banketin na e shumë në kam. Po nale o ti. A po nale shakulle. O kuller. Nale o ti kuller. Nale, nale o ti zoti. Sa mi së sa parë sot që gungo. Po në ambasadi o ti zotni. Me sa mi parë, Ambasadi o ti. me sa mi parë. O po na shënaj kush o kuller. Nale më se po qina unë në qëto. O, A po shasë për të qena? o zoti madh. Hajde, hajde, hajde qëto. Hajde nale, nale atë zhurmë pa lidhe o ti zotni. Pa po shasë për pëlqen që kjo, a? Kush nësë po më pëlqen, që kjo ha? Po. Ti ma përpora, a din që ta ngoj agregatin dhez, ta nditën se që të muzikë pa lidhe që. Njëra, di çfarë muzike o kjo? Çfarë muzikë o kjo? A ne 50 Centin? Qysh? A ne 50 Centin? 50 Centin? Po. Kuku pas ka lujt ky, po? A ne të pakin së dukin edhe këta këtjerë. Po, dhe mirë, po. Me një në gjitha. Po. A ne që ta edhe këta të ri që ndodhë. Po, Lil po, Pump, po, Travis po, Scott, okej. is- Po, po, shumë Medën, qartë. këta këti një. Po, e mere që dhe repera, Po. mere dhe Medën, Po. edhe që ti me një, ase që blun, Po. edhe veç lëshuati, start. Po. Që, Që kjo del, a? Që kjo ma muzika? Edhe mirë, po thua. po. Kështu, pëlqen ty që kjo? Bash, paret janë qëto, paret janë qëto. Apo shardin që krejt turbo folk, hip hop folk. Ani mirë, po, a i ki dokumentat, a janë qëto dokumentat? More që ku i kam dokumentat? Ama qëto dokumentat, që i pas ke harruar? Po, vesh, sorry se, edhe jam ljo. Për Zvicër, apo? Po, E mirë, unë po ta refuzoj ty vizën me njëherë që tash. Shanca s'ka një. Ja ka shanca dhe fakt. Jo, shanca s'ka. Po jo qysh- ka shanca që nuk ka ti me që Qysh muzikë more- po do më shku atje edhe më thonë I'm from Kosovo. Po, ai- A të njëjtin sen pe thojnë edhe këto çika që po shkojnë A, a din që në Zvicër, unë me qitë muzikë, kejt darsmat i kom rezervu. Po, a? Po, bile edhe i pari jem kon koncert që kom bu muzikë me qitë. Bravo të koft. Bravo të koft që po ta refuzoj me njëherë po tash. Mos jam zor, ka ka dale këto punë nuk shkoj. Ej, ej, ej! Por zoti për një me ma refuzova. Po. Ma refuzove për një me? Ta refuzova po. Sigurt? Po. Sigurt, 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 sigurt. Po s'ke lujt, po. I hëngsh dy vo. Qi qi? Jo të mijat, po të magarit. Ma hëngsh kësi, se pas na harru zinxhirin e arit, e që ku të sha, ku me ta shu qenë në sharit. Hajde ec bojo për këtu. A dokumentat mos i harro. Ata dokumenta shtini në bëth. Ej! A të më që të po them që edhe sindin e kilon, në ti kastravec. O nëntor, nxima bre! S'pi punoj. Veç pak se, mos të oshtë me ta lunë t'i gitë. Se. Hajde, hec boje për këtu. Bëre, hajt, hajt. Hajde merre edhe këtu edhe... Hajt se. Kastraveci. Hala gjallë ky, a? Ku menu që e ke qu në mal e ke ikë flamën e ka. Në që pasha shpirtin më nënë se lule më ka shku menja. Edhe? Ka shku menja me të lonë që ti në vjerë, dikun në mal. Na vynë këtë dreq. Këna më rej vynë, po lëpve me a qitë se ty ben të honë. Pse e unë që ti në tavolinë me mua atë kom thonë s'go të më unë? Em, e së nxjerrë qyrrin jashtë, me i hesh. Shefa, më pagush një babi pa short. Një të vogël veç. Ja të vogël s'guxoj se më qet barku jashtë. Vëndash. Në gotë plastikës ja qes edhe dele pin jashtë. S'po du me gjithë gota. Pse kishe? Ti ishe kon, ti ishe kon njeri fliqt, ti zemrën zift katran e kishe pas. Ani dhe pastaj me orës. Zemrën o? Gotën më re. Ka pe që tani bambit aty, hajt. Që laj duhet një janë banjë. Që po shkoj? Ku bëjni bre? Hajde, mujtë e bra u lodhe. Jo më së lodha, kenë gjashtë aplikanta, s'kem. Jo, bre. Kejt në ka ra puna diqa. Mos me ra mëre puna. Po mos me ra mëre puna, po që gjina bo. Po gjina tranu e krejt mëre, po njoni shkon aty full me kukla. Kjo tjetra, kjo sherë zoti aty qitë aty të po magji. Apo merr vesh, po po, jo, mos ma luaj të është hiç. Shkon këtë tjetrin, e qina unë në pela, kakao, bot milioner, nesit na në për social media aty tu dol, tu, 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 tu na shku ftyra mëre. Po do. Që ashtu është, që po thu me bo tash? Që me bo, ti s'ki qa me bo. Shku atje, i këqyra ankesat, që pasha sotën 300 ankesa. 300 ankesa. Po da, jeni bre në rregull, po qysh bre, qysh bre, qysh bre, shumë bre pa shone bre në unë bëthja qifsha, po jeni normal bre. Një është ty fëmijëve ashtu, morët me ardhë, me nalë pak vetën. Qa po thu me bo tash Xhemaj? Që ki me bo, qëre, ngëm, se se Xhemoli ko të të ide gjenitale, ngëm. Kum folë, Geniale jena tu. po de, qa si, fola me një t'hujnë, edhe i thash, qa me bo bre, tha qëre ngë, tha ti, stofit tënd, tha ti ka ro motivi. Tha s'ko, s'ko, më të diqysh s'janë të... Zakushit. Jo, bre, zakushit. Po de, po de jena zaklavit, qa jo, po që kjo dhe jena bo që shtu tha du të me dol tha pak, thash po tha rekreacion me dol, është, kishë në anglisht për thëshin, Team building, të qysh si Minecraft, a qa është ajo që po lujnë bashkë, tha dhe me dol në në natyrë, mu shëtitë, që se. Super, pra team building, bash nice, bash mirë ideja. Të? Është a ishën kthjell bre pak? E qa po thu me bo tash? Apo nalësh bre ti me qëto qa po thu me bo se në tranove? E qa po thu me bo tash? Po nalu Ibrahim njeri tu fol tu dhon ide Po, për të unë mirën veç e tonë veta, ke hajde qa tu po thu vazhdu. me bo ti Xhemaj? Po s'ki nevojë më ti që her me Po, me unë- ndërhy, o, Lule, ky po, ky e ti ka mos e planin tek që po Se s'po honi mish bre, kap në, bre so betra e mbëllo, kap në honi mish të më honë, të dhe ju që më dënë më po me rejmi një të. Një të më më hongër krejtë për qetane, po të më jeqit natyrë që shini pas. Pa një! Po s'ki nevojë, mos jam na shkel kamën. Pa, ka dalë be Lule, ka dalë. Veç, veç menuva që që ngërshëm ma pas ka konë. Çe? Kjo që jo, ha. Jo, më lisha boni.